Përfejsues të koalicionit shqiptar pro familjes dhe jetos, Advokate Albania dhe pjesëtar të shoqatave LGBT janë përballur në një seancë dëgjimore te Komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi. Antar të LGBT pretendojnë se ndaj komunitetit që ato përfaqësojnë është përdorur gjuhë diskriminuese, si dhe ka pasur rol pengues në shfaqjen e filmave gay për fëmijë, konkretisht Strange World. Janë seanca ankuese për shkak të gjuhës që këto dy individ përdorin vazhdimisht dhe narrativës së urrëties dhe narrativës diskriminuese që përdorin ndaj komunitetit LGBT. Pas një seance maraton prej 5 orësh, pastori Akil Pano u shpreh se nuk është diskriminuar askush, duke shpjeguar se në ligjen shqiptar nuk ka nocion fëmijë LGBT. Lërin i fëmijët ta në rehat ishte mesazhi i pastorit. Nuk jemi të gatshëm që të tërhiqemi nga qëndrimi ynë për sa i takon vlerave dhe bindjeve tona pa diskriminuar askënd. Çdo qenie njerëzore ka vlerë, pavarësisht bindjeve orientimit drejtues të grupit LGBT do të kuptojnë që ne nuk kemi armiqtë të tyre. Çdo shqiptar është gati të japë jetën e tij për fëmijën e vet. Nga ana tjetër, avokati Altin Goxhaj u shpreh se komuniteti LGBT ka manipuluar fjalët. Kanë montuar fjalë, kanë bashkuar, kanë shpikur fjalë, si e si për të shpikur një akuz të montuar për të dëshkuar ata që pëmbrojnë familjen, fëmijët. Përplasjet nisën që në nëntor të vitit që lan pas, ku në kinema filloi të shfaqej filmi vizatimor Strange World, në qendër të cilit ishin dy djem të vegjël që dashuroheshin me njëri tjetrin. Sipas koalicionit pro familjes, subjekti i trajtuar në film është i papërshtatshëm për të ndjekur nga kjo grup mosh vulnerabël, ndaj është e domosdoshme mbrojtja e fëmijëve në ekspozimin ndaj këtyre materialeve.